5 muaj që nga rëmbimi policëve ton kufitar në Leposavic dhe 8 javë nga vrasja e rreshterit të policisë së Kosovës Afrim Bunjaku, Milan Radojçiç dhe grupi i tij terrorist vazhdojnë të jenë të lirë dhe të mbrohen nga shteti i Serbisë me të vetmin qëllim të saj realizimin e veprimtarisë shtetërore të politikës hegemoniste kundër Republikës së Kosovës. Të nderuar qytetare kolegë, Serbia asnjëherë nuk ka pushuar së rrezikuari sigurinë e Republikës së Kosovës, edhe pas presionit ndërkombëtar dhe veçanërisht pas presionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ajo ende nuk i ka tërhequr forcat ushtarake nga afërsia e kufirit me Kosovën. Ka 48 baza ushtarake operuese për gjatë gjithë vijës kufitare me Kosovën dhe së fundmi ka vendosur sistemet kundërajrore panstires të prodhimit rus dhe sistemin FK3 të prodhimit kines. Mungesa një politike ndëshkimore e sankcionuese kundër Serbisë po e mundëson ripërsëritjen dhe shtimin e sjellive kërcënuese e të agresionit kundrejt fshinjve të saj. Në të kundërtën, qeveria Kosovës do të vazhdoj kryerin e detyrave saj kushtetuese të zbatoj ligjin dhe të ruaj randin publik në gjithë teritorin e Republikës së Kosovës. Ndërsa institucionet tona të sigurisë dhe të mbrojtjes të jenë vigjilente përballë çdo aktiviteti paramilitar terrorist dhe agresioni që mund të rrezikoj sigurinë e qytetarëve të vendit. Së fundi, i bëjmë thirrje Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe të rrisin presionin ndaj Serbisë për ekstradimin e krye terroristit Milan Radojçiç dhe grupit të tij në Kosovë.